Të nderuar qytetarë të Shqipërisë, Sot nuk ngrihem në këtë foltore për të komentuar një rezultat, ngrihem për të denoncuar një farsë. Ngrihem me modesti për të kontribuar në ekspozimin dhe në shërimin e një plage nga më të rëndat e historisë bashkëkohore. Zgjedhjet e 11 majit nuk ishin as të lira, as të ndershme, as përfaqësuese. Ato ishin një proces i kontrolluar, një teatër pushteti, një simulakër demokracie. Partia Socialiste, partia-shtet, qeveria-shtet, Kryeministri-shtet, organizuan jo një garë reale, zgjodhën të ndërtonin një proces të mbyllur, ku çdo element ishte i kontrolluar dhe i komanduar politikisht dhe shtetërisht. Kolegë të mazhorancës, ju e nisët udhëtimin regresiv duke izoluar liderin e opozitës, Sali Berisha, duke penalizuar opozitën për një kohë të gjatë. E bëtë me vetëdije. Ky akt dëshmoi një mendësi, që më shumë i ngjan regjimit të vjetër, trashëgimtarë të të cilit shumë prej jush, fatkeqësisht, janë, sesa një demokracie që aspiron standarde europiane. Në ligjërimin tuaj dëshmohet një përpjekje e orkestruar për ta shpallur opozitën të panevojshme, për ta përçmuar, për ta futur nën presion, për ta tallur, për ta shtypur, për ta denigruar dhe asgjësuar. Por pikërisht në këtë moment, secili prej jush i ka hequr vetes garancitë sublime që pluralizmi i siguron një shoqërie, e cila aspiratë ka standardet demokratike. Po vraponi drejt së panjohurës me një naivitet të rrezikshëm dhe nuk do të keni kohë të pendoheni. Sot nuk jeni më individë me identitet politik, jeni kthyer në numra, në pritje të urdhrave nga një person i vetëm, që po e shndërron Partinë Socialiste në mekanizëm kontrolli absolut. Ju po e vrisni Republikën nga frika. Ju u shndërruat në atentatorë të së ardhmes së fëmijëve tanë dhe tuaj, sepse duke hequr dorë nga liria juaj dhe nga pluralizmi, po vulosni fatin e një Shqipërie që do të ngelet e bllokuar në dilema ekzistenciale. Partia Socialiste, ashtu siç funksionon sot, nuk është më një forcë politike, por një makineri dhune dhe pushteti, që po shkatërron themelet demokratike të vendit tonë. Ju duartrokisni, sepse mendoni se keni fituar, por në të vërtetë keni humbur. Jeni bërë viktima të zellit, të urdhrit dhe të nënshtrimit. Prandaj sot, me përgjegjësi të plotë po ju them: zgjedhjet e 11 majit nuk i shërbyen demokracisë, nuk i shërbyen qytetarit, nuk i shërbyen Shqipërisë. Ato i shërbyen vazhdimit të sundimit të pakicës mbi shumicën, sundimit personal të Edi Ramës mbi ju dhe mbi çdo qytetar që e pranon sundimin. Sot sundimi i mazhorancës është kthyer në një tirani ndaj shumicës së qytetarëve. Sot sundimi i shumicës qeverisëse jolegjitime, në fakt, pakicës që shtiret si shumicë me votat e rrëmbyera, është kthyer në një tirani ndaj shumicës së qytetarëve. Të nderuar kolegë të mazhorancës, ju që sot e quani këtë një fitore, kujtojeni mirë këtë fjali: ju nuk e mundët Partinë Socialiste, ju e mundët Shqipërinë për një çast historik. Shqiptarët që kanë punuar kundër Shqipërisë, ju e dini vetë si i thërret historia. Duke ndalur rotacionin, nuk keni ruajtur stabilitetin, por keni ndalur qarkullimin e ideve, keni ndalur besimin e qytetarit te vota, keni cenuar dinjitetin e tij, keni shkelur garancitë kushtetuese dhe barazinë para ligjit. Ju i ftoni qytetarët të braktisin dhe të ikin nga ky vend. Dhe po kaq e rëndësishme, duke bërë këtë, i keni mohuar vetes mundësinë të jeni njerëz të lirë, sepse kur një sistem funksionon vetëm në një drejtim, as ju nuk jeni më përfaqësues. Jeni kthyer në peng të pushtetit që mendoni se e keni. Në vend që të garonit me ide, garuat me presion. Në vend që të fitonit zemrat e qytetarëve, fituat frikën, në shumë vende urrejtjen e tyre. Por urrejtja nuk ndërton paqe. Frika nuk ndërton demokraci. Frika ndërton heshtje. Dhe heshtja, kolegë, është fundi i përfaqësimit. Në një shoqëri demokratike, rotacioni është shenjë shëndeti, jo krize, sepse asnjë pushtet nuk është i përjetshëm, asnjë manipulim nuk zgjat pa fund dhe asnjë popull nuk hesht përgjithmonë. Unë nuk flas sot në emër të një partie, flas në emër të atyre qytetarëve që votuan dhe nuk panë ndryshim. Në emër të atyre që nuk votuan sepse nuk besuan më. Në emër të të rinjve që largohen nga vendi jo sepse Shqipëria nuk ka bukuri, por sepse nuk ka mundësi reale për të ndryshuar me votë. Këto zgjedhje nuk konfirmuan demokracinë, ato e zhbënë atë. Dhe nëse nuk reagojmë sot, nëse e pranojmë këtë normalitet të rremë, nesër nuk do të kemi më as votime, as opozitë, as institucione. Nuk ka Shqipëri pa demokraci. Nuk ka demokraci pa zgjedhje reale. Dhe nuk ka drejtësi nëse heshtim përballë kësaj maskarade. Reflektoni dhe reagoni, dhe do të jetë mirë edhe për ju. Sepse jo vetëm demokratët, por edhe socialistët, të gjithë shqiptarët meritojnë një vend të lirë, një vend demokratik. Faleminderit! Fjalën e ka Taulant Balla.